është arrestuar pronori Telegramit Pavel Durov. Ai njihet për themelimin e disa rrjeteve sociale, siç është në vitin 2006 VK, e cila është për ngjashëm me Facebookut, pastaj Daily Motion për ngjashëm me YouTube-s dhe pastaj nga Dubai ku jetonte e themeloi edhe Telegramin, rrjetin social i cili ka në vetë miliona njerëz. Ai akuzohet për mashtrim, trafikim droge, krim të organizuar, si dhe promovim të terrorizmit. Normalisht ai nuk i ka bërë këtu, por këtu i kanë bërë tjerët që kanë postçosje në Telegram. Akuza për të është se ai nuk e ka kontrolluar sa duhet Telegramin dhe i ka leju gjërat e tilla. Telegrami të njerëzit është njohur si njëri prej rrjeteve sociale më të besueshme dhe që nuk përgjohet, ku zakonisht njerëzit kanë promovuar gjëra të cilat nuk kanë guxuar ti promovojnë në rrjete sociale siç janë Facebooku, Instagrami e të tjera. Ajo që është interesante është se para pak kohë, Durov ka marrë pasaportën franceze dhe pikërisht francezët e kanë arrestuar. Pra ai është arrestuar të shtunën në afërsitë e Parisit, në një nga aeroportet ku ai po atëronte.